ti më osh një opozitet drejt në kontrolit, shkelmon mbi 620.000 zgjedhës që kanë votuar kundër qeveris. Ti më osh një opozite legjitime të drejtën e fjalës, shkelmon mbi votën e 620.000 qytetarëve që kanë votuar kundër qeveris. Ti më osh të drejtën për të kërkuar mocion. Faktikisht, çfarë shtron parlamentin? E shtron në një turp kombëtar. Sigurisht të gjitha këto bëhen që ne të bojkotojmë parlamentin. Dhe atëherë etiketa apo akuza se këta bojkotojnë. Asë një orë nuk e bojkotojmë. Ja u themun këtu. Ne ashtu si që është aty do rritë. Por parlamenti do ketë protestat më të fuqishme populore rreth tij.